Shkrimtari Betim Muço prej 13 vitesh jeton mes Amerikës dhe Shqipërisë. Ardhjet e tij në Tiranë janë të përvitshme, por kësaj here vjen me librin e ri, Qije që bien. Kopertina lidhet me një nga tregimet që ka marrë titullin dhe libri, Qije që bien. Domethënë, edhe paraqet një pikturë në atë, një tablo në atë tregim, edhe prandaj është vënë këtu. Mund të jetë provokative kështu po. Nuk e di, domethënë. Nuk ka qenë qëllimi. Nuk ka qenë qëllimi. Ja, s'ka qenë qëllimi. Ajo është, ky është një nga tregimet qendrore, domethënë, është një novel, bile, domethënë, është, po, e librit. Në librin e Muçës ndihet stili kozmopolit. Çdo tregim duket se është ngjitur në vende të ndryshme europiane. Kjo bën që temat e trajtuara të jenë universale. Këto temat e tregimeve janë në gjithë botën këtu që përshihen në këtë vëllim. Edhe sigurisht që edhe personazhet do të mbanin ato emra që zënë vënd në ato vënde, do më thënë, personazhe që janë, nuk janë në Shqipëria të gjithë. Ka disa pak tregime janë me temë në Shqipëria, po dhe ato janë të nërthurore, janë të nërthurore me, po, në vëndet të ndryshme, ose, nuk janë thjesht, do më thënë, tregime për Shqipërinë. Këto janë tregime për gjithë botën, ku për njëtë njëri ju. Gjatë gjithë jetës, Muço ka mbajtur të ngërthyer shkencën dhe letërsinë. Thot se profesioni i kërkuesit shkencor në sismologji e ka ndihmuar që të vendosë balancat mes ndjenjave dhe racionales. I kanë dhënë të dyja njëra tjetrës. Domethënë, në shkencë un kam pasur pasionin e artit, domethënë, që të ta bëj edhe shkencën time ta bëj me pasion. Edhe në letërsi kam pasur atë racionale në logjikën e shkencës, domethënë që mos më largoj shumë, mos fluturoj shumë, domethënë, po. Letërsinë dhe të shkruarin e ka në gjak, por kur nuk ka preferuar të bëj jetën e shkrimtarit, si dhe të krijojë jashtëgjuhës amtare. Po ta mendoj këtë libër të përkthyer në gjuhë të tjera, për shembull. Unë them që aty ka gjëra që humbashin. Sado, edhe në anën gjuhësore, edhe në anën stilistike, domethënë, edhe në anën konceptuale, domethënë, se gjuha nuk është thjesht është materializon jo vetëm mendimin, po domethënë ka dhe një gjë të brendshme që çdo gjuhë ka të vetën që e shpreh këtë. Tashmë është i bindur se pas mbylljes së kapitullit edhe në Amerikë me shkencën, kohën do ja dedikoj tërësisht letërsisë. Kam kohë më të lirë tash, mund mendoj që domethënë shkencës i dhash fund pak a shumë, domethënë ato që kam bërë në profesionin tim, domethënë e kam bërë, e kam arritur aq sa kam arritur. Dhe tani mendoj që do të merrem më shumë me letërsinë. Kam ndërmend, kam 2-3 romane që mendoj të shkruaj, edhe prapë edhe tregimin besoj do ta lëvroj prapë, do ta shkruaj prapë. Betim Muça në lëmin e letrave shqipe ka dhënë një kontribut të çmuar. Ai ka botuar libra me poezi, tregime, romane letërsi për fëmijë, si dhe ka përkthyer në shqip shumë autor të njohur nga letërsia botërore.